Mirëmbrëma të nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët në Watching. Sot do të flasim për cilësinë e edukimit dhe më saktë për cilësinë në universitete. Dhe jo më kot ja kemi vënë sot emisionit titullin Diplom thjesht apo dije, sepse nuk mjafton vetëm të diplomohesh, të marrësh një copë karte dhe ta qesh atë në shtëpi, por duhet të që të prodhosh edhe dije brenda klasave. Prandaj dhe ne kemi ftuar sot zëvendës ministre në arsimit dhe të sportit, zonjën Nora Malaj, për të bashkëpizaduar me ne. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Dhe zotin Perparim Fuga, prorektori i Universitetit Evropian të Tiranës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Zonja Malaj, çfarë po shpërndajmë sot nëpër universitete, nëse mund ta përdor këtë si metaforë, dije? Ka cilësi sot në universitetet? Në fakt, gazetarët gjithmonë fillonin me pyetje ngacmuese, po unë po ju bëj një kundrapyetje. Çfarë keni bërë ju në universitet? Keni marrë dije apo keni marrë diplomë? Unë them se po, por jo gjithmonë ka ndodhur kështu. Atëre, sigurisht misioni i shkollës është të japi dije. Dhe të japësh dije do të thotë të bësh një shkollë, të marrësh një vlerësim për atë çfarë di. Dhe kjo dije të provohet pastaj në atë që quhet praktik, e cila lidhet me tregun e punës, i cili më pas të selekton nëse dija jote ka qenë e qëndrueshme apo dije ka qenë e paqëndrueshme. Natyrisht, të gjitha sistemet e arsimit kanë një qëllim që çdo qytetari t'i japi shansin në bazë edhe të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, që të kenë mundësinë të mirëarsimohen dhe të kenë mundësi që më pas të konkurrojnë në tregun e punës. Sigurisht, sistemi i arsimit në Shqipëri, po ta shikosh që para vitit 90 dhe në ditët e sotme, ka patur goxha ndryshime, sepse me ndryshimin e vetë sistemit ekonomiko-shoqëror dhe politik, ndryshoi edhe formati i saj. Po vetëm kam përshtypjen që ne krahasimin gjithmonë e bëjmë me vitin 90. Jo, nuk e bëjmë, unë bëj fare me vitin 90, unë e bëj nga 90 për 23 vite, ne kemi psuar dhe kemi futur një format të ri në 2004, 2003, 2002-shin në sistemin e arsimit të lartë. Ne futëm procesin e Bolonjës, i cili për herë të parë u nënshkrua në 2004-ën, u fillua si proces. Sot në 2013-ën kemi një sistem të qartë të modelit të diplomimeve. Kemi dy sisteme arsimore, sistemin shtetëror dhe sistemin privat, pra kemi një sistem publik me të dy kahjet, kemi një sistem para universitar me sistemin nëndvjeçar, që ka ndryshuar në krahasim me vitet e tjera. Zonja Malaj, le të fokusohemi tek çështja, tek thelbi, tek cilësia që prodhohet në auditor. Ju that diplom dhe diplom quhet çdo lloj cikli. Cikli nëndvjeçar, cikli parashkollor, parauniversitar dhe ciklet universitar. Atëherë nëse flasim për universitetet, kemi universitete që janë sot prezentabël, kemi universitete që mundohen të paraqisin një format të mirë, kemi dhe universitete ose kemi institucionet e arsimit të cilat hera herës ka shumë vend për të rregulluar dhe për të bërë si thuash një reformë në drejtim të asaj që është apo si ndahen këto? Si ndahen këto? Këto ndahen sipas asaj që vlerëson tregu. Në qoftë se sot aktualisht ne jemi në momentin kur ende nuk kanë mbaruar regjistrimet në universitetet shtetërore, që do të thotë ende studentët janë në fazën e regjistrimit të tyre mbas përfundimit të maturës merit preferencë. Për herë të parë, si vjet është vënë re që tendenca e studentëve, të cilët duan të vazhdojnë universitetet, kanë kërkesë edhe në institucionet e arsimit, dhe në universitetet shtetërore, dhe në institucionet e arsimit lartë privat, që do të thotë, nevoja tashmë tregu i dijes në universitetet shtetërore dhe në institucionet e arsimit privat, është një treg që flitet për to. Kemi një treg 10 vjeçar të arsimit privat dhe kemi një treg 70 vjeçar të universitetit publik. Zoti Fuga, është e thjeshtë sot në universitetet të marrësh një diplomë? Flas për eksperiencën tuaj, ju vini nga një universitet privat. Tashti, që se referohem Universitetet Europian Tiranës, atë eksperiencën një ofë, Të flasim në përgjithësi, sepse mund ta përgjigjoj, po unë nuk them se është një gjë e thjeshtë. Të paktën në Universitetin Evropian Tiranës, gjatë ekzistencës së 8 vjeçare, kanë kaluar rreth 8000 studentë. Janë përfshirë në studime. Prej tyre, më pak se 3000 vet janë diplomuar deri më sot, që është gati më pak se 30-30%. Është një shifër relativisht e arsyeshme, që tregon që nuk është kaq e thjesht, kaq e lehtë, kaq shpejt,
të mund ta marrësh diplomën. Ky mund të jetë rasti universitetit tuaj, po çfarë ndodh në tek homologët? Unë nuk kam të dhëna dhe nuk e di se si qëndron kjo shifër, qoftë duke referuar universitetit universiteteve publike, qoftë universitetet tjera private. Gjithsesi, shkolla në paktën me parimet e reja, parimet e Bolonjës, shkolla është e hapur, shkolla është e tillë që lejon që studenti një provim të japin në mënyrë të përsëritur disa herë dhe synimi është që studenti në fund fundit ai që hyn në studime kur plotëson, kur të arrijë përfundime dhe të marrë. Ndoshta për ta ndezur dhe pak situatën këtu në studio, unë nuk e kam këtë si qëllim, kam si qëllim që ne të debatojmë dhe të nxjerrim një produkt shumë të mirë, por për ta ndezur do doja që të shihim një material që na propozon se si e ka parë Corriere della Sera atë çfarë ndodh në universitetet shqiptare. Merr një shembull Universitetin e Zonjës Këshillit të Mirë. Unë nuk do doja që ta besonim atë që thot Corriere della Sera, por ja vlen gjithsesi ta diskutojmë për të folur për cilësinë e universiteteve. Materiali rikthehemi në studio. Ndjekja e arsimit e lartë nga studentët e huaj në vendin tonë është kthyer prej vitesh një tendencë. Vetëm në universitetin privat Zoja e Këshillit të Mirë, ky numër është dyfishuar nëse krahasohet me një vit më parë. Numri në rritje të vazhdueshme i shtetasve italian që po ndjekin studimet e larta në Shqipëri ka marrë dhe vëmendjen e shtypit ndërkombëtar. Gazeta italiane Corriere della Sera përcjell një panoramë të qartë të pranimeve të italianëve në Universitetin Zoja e Këshillit të Mirë. Sipas kësaj të përditshme, të gjithë studentët italianë që konkurrojnë në këtë universitet privat nuk kanë mundur të kalojnë në provimin e pranimit në universitetet italiane. Kjo gazetë shkruan se 595 studentë italianë janë paraqitur ditën e djeshme për të kryer provimin e pranimit në Universitetin Zoja e Këshillit të Mirë, në fakultetin e mjekësisë në degët mjekësi dhe stomatologji, ndërsa javën e ardhshme të tjerë studentë italianë do t'i nështrohen konkursit për degët e infermierisë dhe fizioterapisë. Zëvendës rektori Universitetit Zoja e Këshillit të Mirë, Tritan Shehu, i pyetur nga Agon Channel, jep disa të dhëna mbi këtë fenomen. Këtë vit vetëm për dy nga degët e këtij universiteti kanë konkurruar 600 shtetas italian. Ky numër i lartë ka rritur konkurrencën pasi nga ata do të fitojnë vetëm 80 më të mirët. Një vit më parë kanë konkurruar rreth 350 shtetas italian dhe 80 prej tyre fituan konkursin. Universiteti Zoja e Këshillit të Mirë është i vetmi universitet në Shqipëri që lëshon diploma të vlefshme me ato të disa universiteteve në Itali. Pra, nëse do t'i besonin Corriere della Sera, do të thuaj që këtu mund vish të bësh përshesh në universitetet tona të marrësh lehtësisht një diplomë, sepse cilësia është e tillë. E para, unë Corriere della Sera është një gazetë italiane prestigjioze për Italinë. Sigurisht është thjesht një lajmë dhe nuk bën analizë, niset nga një fakt që vinë 6.000 studentë, fakti pamohushëm dhe nga rektori i universitetit. E drejta për të lëvizur sipas procesit të Bolonjës është e çdo individi që ka dëshirë për të vazhduar studimet. Sigurisht institucionet tona të arsimit të lartë dhe universitetet tona kanë ca rregulla, rregullat përcaktuar në ligjin e arsimit të lartë, nuk mund të pranojnë askënd për të hyrë në konkurrim, pikërisht për këtu vendoset standardi i maturës shtetërore. Tani më që Ministria e Arsimit mbas gjithë situatave të vështira që u pa vendosi një sistem akreditimi dhe një sistem matrikullimi për çdo të ri që vjen, si shqiptar dhe të huaj, nëse ai nuk ka pranuar standardet e ligjit të arsimit të lartë, automatikisht nuk hyn në konkurrim. Vetë fakti që nga 6.000 studentë që konkurrojnë, dalin vetëm 80 studentë, do të thotë 600, më fal, dalin vetëm 80 studentë të drejtën për të fituar, do të thotë që gara e konkurrimit është shumë e fortë, do të thotë që më në fund tregu italian i studimeve ka filluar të tronditet paksa, do të thotë që në qofë se në 2000-shin kishim një bum të gjithë studentëve shqiptarë që bezonin ke universitetet italiane apo ke universitetet si motra europiane, tani më e drejta e zonës europiane, që është edhe Shqipëria pjesë e saj, si rezultat edhe i projekteve shumë të mira Tempus, Erasmus, të cilat lidhen me mobilitetin e studentëve, aq më tepër të universiteteve si motra, siç kemi rastin e Zojës Këshillit të Mirë, që nuk është gjë tjetër vetëm se është si motra e marrjes së të drejtës së licencës të universitetit italian, por me rregulla të përcaktuara tare ku brenda standardit të konkurrimit që bëjnë studentët italian të marrë më pas edhe nga profesori italian dhe të përcaktuar me shumë rigorozitet nga Ministria e Arsimit mbi ligjshmërinë e saj, të realizojë këtë pritshmëri. Mendoj që shpesh herë gazetat bëjnë skupe për të tërhequr vëmendjen, po për ne, për ta parë në unë do ta shoh në kajën pozitive. Sigurisht zonja Male. Por çështja e cilësisë është një çështje që është prekur edhe nga vetë qeveria. Ish kryeministri, ish kryeministri Sali Berisha fliste deri dikur për masivizim të universiteteve dhe së fundmi mori tezën
deri përpara zgjedhjeve të 23 qershorit. Kuptohet? Mori tezën e cilësisë, sepse kuptonte që në universitete, dhe sigurisht edhe qeveria aktuale të cilësisë, sepse kupton që në universitete nuk ka as cilësi sa ne presim, apo jo. Natyrisht dhe unë këtë do doja të thoja që kur flasim për një problem ose një fenomen që përshfaqet, do të thotë që neve duhet kemi kujdesi nëse flasim që sot aktualisht jemi në një stat ku kemi dy profile, kemi dy sisteme, publikun dhe privatin, ka ardhur momenti që ky sistem për ta bërë universitetin publik shqiptar, si të shtetit dhe të privatit, me të njëjtin standard, duhet të fillojmë të ndërtojmë fuqimisht fort mekanizmat për të ruajtur dhe për të ngritur shkallën e cilësisë dhe shkallën e besueshmërisë si një detyrë e nevojshme e procesit të Bolonjës dhe si një detyrë në zbatim të ligjit të arsimit të lartë. Zoti Fuga, po ju bëj një pyetje, le ta quajmë provokuese. Kush e garanton më shumë cilësinë? Universiteti publik apo ai privat? Njëherë në radhë parë, kur flasim për cilësinë, duhet të nisemi nga standardet e cilësisë të cilat janë të aplikuara në Republikën e Shqipërisë. Këto standarde janë hartuar, janë standarde bashkëkohore, janë standarde që janë ndërtuar mbi bazën e direktivave të BE-s. Dhe unë sapo vi nga një vizitë nga një dhe ta quajmë kualifikim nga një seminar. Vetëm mos harojmë një fakt shumë të rëndësishëm që është edhe nga BE-ja kjo gjë. Në Shqipëri ka ligje, nuk zbatohen. Po, ajo, kjo është kështu. Mua më vjen shumë keq ndonjëherë profesori marrim gjërat të realisht, le t'i marrim hap pas hapi, do të jam më mirë se sa të them kështu. Që të flisja për këto standarde dhe unë... Jo, është mirë që i kemi standarde. Unë atë isha në një seminar që organizoi nga një organizëm prestigjioz britanik, që garanton të cilësinë e standardeve të universiteteve anglese, po dhe të mjaftë vendeve tjera, dhe konstatova që në një masë të madhe standardet tona përputhen me standardet që përdoren andej. Kjo është e para. E dyta, standardet tona prekin katër element bazë, si që janë programet, pra çfarë ju ofrohet studentëve në auditor, e para. E dyta, personelin, personelin pedagogik, pra është ai që bën këtë proces, e dyta, e treta, studentin, i cili është një indikator shumë i qartë për cilësin, orientimi ti, opinioni ti, mënyra se si ai, edhe deri punësimi ti janë indikator qartë të cilësisë së një universiteti, dhe e katërta është infrastruktura. Pra, ambientet që ofrojnë, bibliotekat që ofrojnë, dhe aktivitetet tjera pastaj që lidhen me këto. Këto katër komponente janë të rëndësishme dhe vlenë si për të gjitha universitetet, dhe universitetin publik dhe universitetin... Dhe zbatohen po njësoj? Normalisht zbatohen po njësoj. Tashti, në radhë parë, cilësin e ruan vetë universiteti dhe nuk e ruan dot me një grup njërësish, qoftë kjo rektor, qoftë kjo një rektorat, qoftë kjo një dekanat. Problemi cilësisë është një problemi të gjithë stafit, i gjithë personelit akademik edhe ndimës. Kjo është e para. E dyta, kërkon njohen sakt të standardeve. E treta, kërkon politika shumë kujdesme, shumë të matura të rekrutimit personelit akademik dhe sigurisht kërkon përkushtim, do më thonë kërkon që të qëndrojnë gjithmonë vigjilent që ato standarde të plotësojnë dhe të garantojnë proceset akademike. Pa, jemi në vigjilent për të garantuar këto standarde. Për shumë, një universitet privat, si e shmang konfliktin e interesit në rastin kur një student mund të shohësh se sill të ardhura, që për rëndësie ka se... Asë njëherë kam përshtypje që prapë neve e keq interpretojmë ose e paragjykojmë çdo veprim. Kur flasim për institucionin e arsimit të lartë, kemi 160.000 studentë që janë sot pjesë e sistemit të arsimit lartë. Nga këto, 120.000 janë në arsimin publik, shtetëror, dhe pjesa tjetër ngelet në arsimin privat. Pra, kemi një prurje ose një pritshmëri shumë të madhe për të realizuar numrin e asaj që qeveria që shkoi e kishte në prioritet të masivizimit. Natyrisht, e drejta për të hapur një institucion privat nuk do të thotë që ti në momentin që paguam paratë
do blesh diplomën. Po hym me këtë qasje, që këtu kemi hyrë gabim dhe këtu profilin dhe vendimarrjen, këtu profilin dhe vendimarrjen e vendos institucioni. Sa do ti të kesh mekanizma, mekanizma institucione që e bëjnë këtë gjë. Absolutisht kemi patur dhe element të kësaj tendence, por mekanizmat monitorus të cilat të bëjnë ta monitorosh dhe ta shtrëngosh institucionin e para, të bën që është vetë tregu, jo tregu i punës, po tregu ndërmjet konkurencës së institucioneve që të krijojë një profil sa më të fortë në drejtim të standardit të cilësisë së mësimdhënies. E dyta, nëse rekruton dhe ke shkallën e pedagogëve të cilët kanë mundësi, janë emra, ruajnë identitetin, ruajnë profesionalizmin, nuk kanë element korruptiv në procesin e mësimdhënies, janë pjesë e standardit për të realizuar objektivin e procesit të mësimdhënies, se mësimdhënia nuk e bën kushdo. Mësimdhënia është një arti veçantë që do një kulturë shumë të madhe akademike, që do një përkushtim shumë të madh dhe nëse një pedagog arrin të shesi veten, në këtë moment kemi të bëjmë me element të tillë korruptiv që edhe kur ka patur raste denoncimi dhe një nga rastet e fundmit që kam biseduar me një nga rektorët e universiteteve shtretore në një nga rrethet më tha, po çfarë të bëjmë zonja Malaj tha. Edhe kur neve e kemi patur rastin që e kemi denoncuar, prokuroria mbas 2 muajsh e ka nxjerr profesorin dhe jo vetëm sepse jo janë një sër hallkash. Menada dashur, jam shumë e ndjeshme në këtë pikë, jo si zëvendësministër arsimi, po si profesioniste. Dhe jam e ndjeshme për një arsye të vetme. Shpeshherë themi që e ka fajin universiteti. Në fakt kemi një frymë kolektive e cila shpeshherë të çon në mëkate që më pas asnjëri nga ne nuk thotë ti e ke fajin, po thon e kanë ata fajin. Ne jemi në stadin që modeli i marrjes së diplomave nuk është vetëm në Shqipëri. Është edhe në Perëndim. Një gjë e pamerituar e shfaqur si merite jotja. Kjo ka të bëjë para me integritetin e individit që vendos të hyjë në universitet, e dyta me integritetin e institucionit si publik dhe privat, sepse këtu as publiku, as privati nuk janë të imunizuar nga kjo gjë. E treta me monitorimin që bën shteti dhe këtu del detyra e ministrisë për këtë arsye ne kemi ardhur me një platformë të re, me platformën e reformimit për të vendosur standard të barabartë dhe me publikun, edhe me privatin, dhe e katërta një emision tjetër në këtë gjë që ne do ta bëjmë e katërta për të krijuar një frymarrje në komunitet që komuniteti të mos ta shtikojë, më falni profesori, që fajin e ka profesori dhe Nora dhe Menada që po flas këtu, apo informacioni që jep media, por komuniteti të marri përgjegjshmërin kur prindi vendos ta çojë atë fëmin, mos i kërkoj në fund Menadës, Norës dhe profesorit të hyjë mik ke Nora për t'i marrë provimin. Janë shumë të thjeshta gjërat, të cilat më pas kthehen në elemente negative dhe më shumë problematike. Ju më të rrept gjithçka do të funksionojë akoma edhe më mirë. Unë do ta trajtoja në një kënd vështrim tjetër dhe konkretisht do ta trajtoja në këtë aspekt. Varet edhe nga misioni që i ka vënë vetes një institucion, universitet, ose kjo shtrohet edhe për çdo lloj institucioni tjetër, pavarësisht se ku operon. I ka vënë vetes të jetë në biznes, apo ka një mision tjetër, ka një mision edukues që të ofrojë arsim, kulturë, dije, njohuri dhe të shërbejë interesave të vendit. Pra, në qoftë se kanë zgjedhur këtë dytën, sigurisht që ai konflikt interesi është më pak i ndjeshëm. E para. E dyta, ka mision të jetë provizor në treg, apo ka synimi që të jetë afatgjat në treg. Në qoftë se ai do të punojë mbi bazën e atij që mbi principin e biznesit, është shumë e sigurt që atë e nxjerr jashtë vet jeta, sepse ata student do dalin dhe prindi sot është bërë gjithmonë shumë i ndjeshëm. Nuk është prindi tash ai prindi i 10 vjetëve më përpara që hedh paran boll që fëmia ti marrë diplomën. Jo. Prindi e hedh paran me synimin që fëmia të marrë dije, që studenti të marrë dije, që studenti të gjejë një punë, që të gjejë një punë sa më shpejt. Pra, ky është një. E dyta që ka rëndësi është vërtet që mund të ketë një konflikt interesi. Kjo kërkon që në aspektin e menaxhimit financiar ka nevojë për një reformë. Ka nevojë për një reformë të thellë, sepse qoftë universitetet private, qoftë universitetet ka qenë një nga pikat e dobta le të themi kryesisht universitetet. Kjo kërkon që të ndërmerret kjo reformë sa më parë
të përfshijë të gjithë grupet e interesit dhe të mos lihet kështu në një zgjatje pa fund që nuk bën asgjë tjetër përveç se u jep fuqi tërë atyre elementve që ulin cilësinë. Do t'ju propozoj një material të dytë me mendimet e universiteteve. Kemi marrë disa, më falni, të studentëve të universiteteve që qofshin këto publike apo private, se çfarë mendojnë ata nëse paguan për të marrë një provim të caktuar apo jo, çfarë mendojnë ata? Universiteti që studioj unë nuk ka ndodhur. Kjo universitetet e tjera dhe kam dëgjuar, po. Kam dëgjuar që korruptojnë, do me thënë, provimen, marin lek, do me thënë, për dhe notën 5, për shumë, paguaj ka që ta bëj notën 5. Por edhe pse ka diploma, universitet shtetëror ka më tepër kredibilitet se sa universitetet private. Të universitetet private, kam zhuar në rrethë shëstërojë se kështu si. Ekzistojnë dhe tarifat tila si mund paguhen në x universitet dhe mund të marrësh një diplom fiktive. Po se për dhe i sa ti paguan lek, do thot që pesën e kene gjatë. Kam shok dhe shok që sa të dua që në gjimnaz nuk kanë qenë mirë dhe në universitet privat më thua që ato janë zonës ekselent. Ky është opinioni nuk po themi përgjithshëm, po të paktën i atyre studentëve që ne kemi intervistuar. Tani, studentët thonë që ke unë është mirë, po kam dëgjuar që atje është keqë. Natyrisht, nuk mund themi që çdo gjë është shumë e bukur, dhe nuk mund themi asë që djalli është aqë të mërshëm sa thonë. E rëndësishme është që përderi sa ne diskutojmë problemin e arsimit, do të thotë që e gjithë shoqëria është shumë e ndjeshme. Flitet për element korruptiv dhe realisht nga statistikat apo nga raportet tregon që kemi element të kësaj natyre. Flitet për pozicione që duhet të rritur standardi dhe cilësia, sigurisht kjo është ajo që quhet sot baza kryesore e a njohim ne këtë përmasën e këtij fenomeni? Natyrisht çdo universitet ka të drejtën e vetë vlerësimit dhe pikërisht pika që bëhet me vlerësimin e një institucioni lidhet me të drejtën që jep ligji institucionit për të vlerësuar dhe për të menaxhuar veten. Kur flasim për autonomi universitare, duhet kemi parasysh, autonomi universitare nuk do të thotë liri e pakufishme, do të thotë menaxhimi i dijeve në funksion të prioriteteve dhe të profilit tëndë. Janë vetë institucionet e arsimit lartë, ato të cilat bëjnë vlerësimin e standardit të tyre duke u nisur nga cilësia, duke u nisur nga raporti i prurjes së studentëve, mos harojmë që nga viti në vit kemi në prezent ose në pjesëmarrjen e studentëve, kemi një tendencë në rritje të asaj që quhet mesatarja e tyre për të shkuar dhe për të bërë studimet universitare. Shikojmë që kemi dhe elementa asaj që quhet mobilitet dhe mobiliteti, pra lëvizja e studentëve nga një universitet në një tjetër, është një shkak tjetër për të parë se deri ku është me të vërtetë njëri universitet në raport me universitetin tjetër. Nga ana tjetër është edhe një tendencë që ne shpeshherë nuk e di pse kur i diskutojmë gjërat duhet patjetër të marrim një përballje dhe nuk kemi tendencën që ne kemi një po themi një hapësirë të arsimit lart, e cila përfshihet nga dy kolona, që tashmë duam apo nuk duam ne, nuk janë më shprehje, po janë ekzistente. Njëra është me një background dhe me një histori 60 vjeçare, tjetra është me një background dhe me një histori 10 vjeçare. Për hir të së vërtetës dhe për të qenë shumë të transparent me ata që na dëgjojnë, këta që janë me background 10 vjeçar kanë qenë shumë më në fokusin dhe më në monitorimin për të realizuar ligjin, ndoshta edhe duke qenë shumë prezent edhe për rastet për parandaluar rastet për të thënë jam parë me syrin e njerëzve. E keni thënë shpesh në për shumë tryeza ju përfaqësuesit e universiteteve private këtë gjë që janë parë me syrin e njerëzve. Të bëj një pyetje ndoshta që vjen nga një shqetësim i një studenti që thoshte se është më kredibël diploma që merr në universitetin publik se sa në një universitet privat. Zoti Fuga? Zoti Fuga, sepse vjen direkt nga një universitet privat. Jo, unë ta thoja vetëm në pozicionin e institucionit të arsimit, e pa ndashme, pas e Zoti Fuga ta thotë në pozicionin e ti. Shteti, kur nxjerr një diplomë, kur e akrediton, kur e nxjerr me vendim të Këshillit të Ministrave, e ka të taksapagusit shqiptar. Dhe në Republikën e Shqipërisë, shteti nuk ka shtetin më gjan
dhe privatin e ka kundërshtar, se po krijojmë një antikap të jashtëzakonshëm për shoqërinë shqiptare. Po krijojmë që sektori I biznesit privat është sektori armikut, sektori I shtetit është sektori mikut dhe në sektorin e biznesit privat nuk duhet punësohet njerëj, për arsye sepse dhe diploma ke privati është më e keqja dhe kjo ka krijuar një konotacion negativ në shoqërinë shqiptare. Megjithatë, zoti Fuga, ju duhet pranoni që në tregun e universiteteve private ka nga ata që ja u prishin tregun për këtë shkak dhe u krijojnë, le të themi, edhe këtë situatë, edhe këtë Sigurisht, po prishja më e madhe e tregut është në ndërhyrjen ose në kontrollin nga shteti të kuotave të studentëve. Dhe këtu fillon, si të thuash, e gjithë odiseja e cilësisë në universitete. Sepse, po t'ju referohesh standardeve të cilësisë, ka disa parametra të cilat, për mendimin tim, madje nuk janë standardet cilësisë, janë standardet licencimit. Si që janë, për shembull, numri I pedagogve për student, I cili me standardet e cilësisë është 20 student për një pedagog. Është e vështirë që universitetet shqiptare, publike, dhe një pjesë e madhe atyre private, e respektojnë këtë standard. Ka një numër caktuar si përfaqe, metër katror për student, e cila gjithashtu është e vështirë se plotësohet. Ka një numër caktuar kompjuterash për student, ka një numër caktuar të personelit brëndshëm në raport me personelin akademik, përfshirë dhe të jashmit. Pra, nga kjo pikpamje, një universitet serios privat dhe një universitet serios shtetror që I ruan këto, nuk ka arsye pse, me seriozitetin që reflekton, që pasqyron, të jeti interesuar të nxjerrë një produkt, pra të nxjerrë një student që nuk është në cilësi. Së pari, së dyti, ne në universitetin tonë së pari, e masim efektivitetin e punës tonë dhe cilësin e punës tonë me shkallën e punësimit të studentve që diplomohen te ne. Ne kemi të dhënat sakta për alumnit dhe një nga objektivat, këtë vit ne do të fillojmë të aplikojmë një risi, mund të quaj unë këtë, është edhe një pjesë e përvojës që morëm në Angli, ne duan të vendosim disa objektiva për se cilin fakultet. Ku një nga objektiva do tjetë, kush do tjetë shkalla e punësimit në 6 muajt e fundit? Shumir, të mos e personalizojmë aty. Megjithatë, a ka një tendencë të universiteteve private për të zhbërë funksionin e universitetit publik për t'ia ulur peshën specifike që ka? Nuk mund t'a bëj dot universitetit privat peshën specifike të universitetit publik. Të gjithë këtë tendencë e krijon ajo që quhet brishtësia që doli në treg, duke dashur e me ta gjithë këti procesi e diku ishte për të thënë gjën dhe për të qenë shumë objektiv me ata që na dëgjojnë. Tendenca për masivizim, duke dhënë dhe këtë kuotim, pra nga njëra anti dohet masivizoje, nga ana tjetër të ngritë nivelin e kuotave, ti krijove një bumerang, dhe ky bumerangu krijoj një fleksibilitet në këtë treg, dhe duke qenë se tregu shumë alert, dhe është shumë I brisht. Atëre bëhet një luft e pa precedent, kur normalisht nuk duhet jetë kjo lufta. Duhet ketë një partneritet dhe mardhënje tjetër, dhe pikërisht kjo është edhe vizioni që qeveria tashmë do të ndërtoj. Zonja Malaj, ne do të flasim në një emision tjetër, shumë të gjatë, unë shpresoj që ta kemi cikur sa do pak këtë çështje, ju premtoj që do tjetë një debat akoma më I fortë, sepse të flasësh për arsimin, është një temë shumë gjërë. E di çfarë bëmë ne sot? Ne bëmë atë treguam vetëm majën e icebergut, duke thënë që ka arsimi, po, duke thënë që ka probleme, por duke shpresuar, sepse unë dua të jap vetëm një mesazh optimizmi, që kur thuen gjërat është më mirë se sa kur fshehen gjërat, sepse kur thuen gjërat jemi në gjendje që të gjithë bashkë të parandalojmë të këqijat më të mëdha për ta rregulluar më mirë atë. Sigurisht të thuen dhe të mos adresohen tek të tjerët, thonë të tjerët që ka probleme, ne nuk I kemi parë në sytë. Dhe të jenë të mbështetura në fakte. Absolutisht, sepse këti vendi më shumë se gjithçka I mungojnë fakte, të flasim mbi fakte reale. Të ndërruar shikues, ky ishte Watching për sot. Mirupafshim.